Të nderuar shikues, përshëndetje. Jeni me edicionin e lajmeve të orës 12 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Raportuesja e Parlamentit Evropian për Kosovën Viola von Kramon, e cila po qëndron për vizitë në vendin tonë, përcolli mesazhin se ka ardhur koha për krijimin e një strategjie të energjisë që do t'i hapte derën energjisë së ripërtërishme. Ajo thënë se thëngjili përveç që vret qytetarët, vret edhe ekonomitë e një vendi, prandaj mbrojtja mjedisore duhet vendoset në prioritet për Kosovën. Raportuesja për Kosovën në Parlamentin Evropian Kramon ka thënë se po ashtu se Kosova ka burime të pakta të ujit për çka ka kërkuar nga autoritetet kosovare menaxhim më të mirë të këtyre burimeve. Ndërkohë në konferencën java për zhvillim të qëndrueshëm në Kosovë, zëvendës kryeministri Besnik Bislimi theksoi se deri në fund të vitit 2022 do të finalizohet strategjia për energji, e cila siç tha ai parashet dekarbonizimin e energjisë dhe krijimin e mundësisë për energji të ripërtëritshme. Bislimi tha se qeveria ka miratuar projekt ligjet që i përkasin mbrojtjes së mjedisit. E shefi zyres së BE-s në Kosovë, Thomas Zunjok, viziton sot Vushtrin në kuadrë të fushatës Për ju, me ju, e cila ka për qëllim promovimin e mbështetjes së Bashkimit Evropian në Kosovë. Zunjok do të takohet me kryetarin e komunës Ferit Idrizin, si dhe do të bëjë një shëtitje në rreth kalas Vushtris. Shefi i BE-s do të vizitojë edhe një kompani private në fshatin Maxhunaj, e cila është përfituese e projektit të BE-s. Kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, deklaroi se nuk e kupton prezidentën Vjosa Osmani, e cila kritikon marrëveshjen Serbi-Rusi për gazin rus, por hesht refuzimin e kryeministrit Kurti për gazin amerikan. Reagimi i tij vjen pasi gjatë ditës së djeshme, prezidentja Vjosa Osmani ka reaguar pas marrëveshjes së re për gazin rus ndërmjet prezidentit serb Aleksandar Vučić dhe atij rus Vladimir Putin. Me këtë rast, Osmani tha se i pari i Serbisë ka zgjedhur të bashkohet me një kriminal lufte dhe të financojë luftën e Putinit mbi një Evropë të bashkuar. Marrëveshja e fundit për gazin dëshmon se Serbia nuk po shkëputet nga politika e saj proruse, madje thellohet varësia ndaj shtetit të Vladimir Putin. Kështu deklaron profesori i marrëdhënieve ndërkombëtare Ibrahim Gashi, i cili thotë se institucionet e Kosovës duhet të angazhohen për të dëshmuar Brukselit se Beogradi mund të shëndrohet në pengesë për integrimin evropian të të gjithë Ballkanit Perëndimor dhe po shëndrohet në kërcënim për sigurinë në rajon. Tani, si duket, do me thonë, Rusia ka nevoj që ta mbaj Serbin larg proceseve integruse, që ta mbaj Serbin, do me thonë, si një eksponent të vetë në Ballkan, për mes cilës ajo do të pengoj politikat e integrimit të Ballkanit në institucionet euroatlantike, si kundër edhe do të pengoj edhe procesin e dialogut Kosovë-Serbi, i cili, si që pretendohet, do të ketë një marveshje finale për mes cilës Serbia do të anjo Kosovën. Dhe këtu Rusia, do me thonë, ende kalkulon që të përdorë Serbin dhe eventualisht nëse duhet që të ndodh një njohje e, do me thonë, në njohje e Serbis ndaj Kosovës, atëhera jo Rusia të ketë përfitimet e vetas. Për tritja kësaj marveshje për mes një telefonate, fletë shumë për ndikimin që ka Rusia mbi Serbin edhe aktualisht. Natyrisht, Rusia ka nevoj që t'i ruaj lidhjet, që t'i forcoj me një shtetë si Serbia në Ballkan, edhe me qëllimin final të saj që ta përdor Serbin edhe për të nxitur ndonjë provokim në rajon, në mënyrë në një kohë kur vëmendja e faktorit ndërkombëtar është e përqendruar në konfliktin e Rusisë, në konfliktin e Krimes, po mendoj të Ukrainës dhe kur presioni ndërkombëtar është i madh mbi Rusi. Edhe 100 paditë tjera nga qytetarët e Gjakovës janë dërzuar në sektorin e krimeve të rënda në Prishtinë në kuadrë të kontingentit të 16 të kallëzimeve penale për krimet që janë kryer në Gjakovë nga ushtria policia serbe. Shoqata për krimet e luftës, Gjakova 98-99, e cila punën e kishte nisur në vitin 2018, tashmë ka filluar me mbledhjen e të dhënave dhe përpilimin e padive të reja për pengjet e luftës, torturat fizike dhe dëmet materiale. 19 vjet pas përfundimit të luftës së fundit në Kosovë, ende nuk dihet për fatin e 1650 personave, të cilët konsiderohen të pagjetur.
kryetari i qendrës burimore për persona të pagjetur Bajram Çerkini. Në emisionin aktual, ka thënë se institucionet kompetente në bashkëpunim me ndërkombëtar duhet të bëjnë më shumë lidhur me fatin e të pagjeturve. Komisioni qeveritar me grupin punus e ka për të tyrë me kërku të bërë strategia dhe më ullë, me kanë. Me ndërkombëtarët se pata nuk mujna. Duhet bëhet mas pari me kryshin e kush ndërkombëtarë, duhet bëhet strategia me ICMP, na thomë një zyre për personat pa gjetën, me institutin e mjekësish ligjore, me njerëz ma e eminent të cilët jenë të kyqur në këtë proces që të bëhet strategia e përgjithshme për lokacione ku të dyshohet dhe të fillohet punohet. Sindikata e Bashkuar e Arsimit ka paralajmëruar grevë të përgjithshme. Nëse brenda 15 ditëve qeveria e Kosovës nuk i plotëson kërkesat e tyre sa i përket ligjit të pagave. PK edhe në emrin ton ka dërguar përmes këtij ndërmjetësuesi zyrtar shkres, me ligj duhet presim 15 ditë që qeveria ti thot po këtij angazhimi apo ti thot jo. Nëse i thot jo, atëherë konsiderohet edhe me ligjin e grevave se çdo veprim që e marrim tutje është legjitim dhe ligjor. Nëse qeveria do t'i thot po insistimit ton për dialog, atëherë do të filloj dialogu dhe ne nuk mund të precizojmë sa mund të zgjasë ky dialog, nga se qeveria aty këtu edhe mund të ikë ndonjëherë dialogut. Pra, kemi bërë hapin e fundit para protestës gjithësisht greve së përgjithshme, duke respektuar ligjin e grevave dhe do të marrim vendim bashkarisht me BSPK-n se çfarë tutje. Projekt ligji për ndryshimet e fondit të kursimeve pensionale nuk do të diskutohet në seancën e kësaj jave në Kuvendin e Kosovës për shkak të dështimit të kryesisë së Kuvendit për të caktuar rendin e ditës për mungesë kuorumi. Kundër tërheqjes, doli edhe oda ekonomike amerikane. Nga ana tjetër, profesor të ekonomisë Nagib Skënderi dhe Albulen Kastrati kanë mendime të ndryshme rreth tërheqjes së parave të trustit. Duhet përmes një ligji i cili do të lejon të tërheqjen e mjeteve të fondit pensional, respektivisht të trustit nga ana e qytetarëve, do të mund t'ju lirojë ose t'ju lejohet që ata vetë përcaktojnë fatin e tyre dhe ata të cilët kanë nevojë të bëjnë tërheqjen e tyre, kurse ata të cilët nuk kanë nevojë ata të lënë në fondin e kursimeve për periudhën e ardhshme pas pensionimit, respektivisht atyre ku më tepër kohën e përcaktimit u nevojitë. Unë jam kundër për shkak se çdo tërheqje sot nga trusti nënkupton një borxh në të ardhmen, për shkak se kjo tërheqje nuk do të jetë falas. Ose do të bëhet tërheqje në kurriz të parave më të vogla që do t'i kemi në të ardhmen në kohën e pensionimit, ose në kurriz të buxhetit shtetëror. Pastaj kjo politikë gjithashtu është antiligjore. Me ligjin për trustin pensional nuk mund t'i tërheqë ashtu para as nëse për shembull ki ndonjë sëmundje të rëndë. E mjeku i njohur nga Australia, Paddy Dewan, ka marrë përsipër operimin e mbi 20 fëmijëve që kanë probleme të lindura kongenitale. Po ashtu brenda 2 javëve do të bëhen edhe rreth 25 konsultime për pacientë me anomali të ndryshme që janë operuar më parë. Mbi 20 fëmijë me problemet e lindura kongenitale do të nështrohen ndërhyrjeve kirurgjike të cilat do të kryen përgjatë 2 jave nga mjeku i njohur nga Australia, Paddy Dewan. Puna me këta pacient ka nisur sot, ku pas ekzaminimeve një pjesë e tyre u janë nështruar ndërhyrjeve. Jam shumë i lumtur që me përvojën time të ndihmoj pacientëve kosovarë dhe kjo bëhet fal komunitetit shqiptar që jeton në Australi dhe shqiptarëve këtu që ndihmojnë me mundësitë e tyre dhe do të ketë një numër të madh të pacientëve që do të operohen gjatë 2 jave, ndërkaq një pjesë e tyre janë duke bërë ekzaminime për çdo ditë. Pra, jemi këtu në shërbim të fëmijëve. Po ashtu, brenda këtyre 2 javëve do të bëhen edhe rreth 25 konsultime për pacient me anomali të ndryshme që janë operuar më parë. Duke pas parasysh që profesor Paddy është kirurg i fëmijëve dhe urolog i fëmijëve, zakonisht kemi me anomali kongenitale të traktit urinar, domethënë që përfshin veshkat, rrugët e urinës edhe fshikën.
ndër dhe po ashtu është kirurgi i përgjithshëm, me rast zakonisht përdore i nështronë pacientat operacioneve të pjesës e poshme të traktit digestiv, dhe më thonë që e quim në regionin rektonal. Ndërhyrjet e tila kirurgjike kanë qenë të mundërat e kryen edhe me herët tek ne, por përvojat e tila me ekspert ndërkombëtar vlerëson si mundësi avancimi për stafin mjekësor. Do të vazhdojmë të ndëruar shikues këtë edicion të lajmeve me një informacion nga kultura. Me motën Libri mbron mendjen, vjen edicioni 22 i panairit të librit në Kosovë. Panairi do të mbahet nga 7 deri në 12 qershor në ambientet e pallatit të rinis, organizuar nga shoqata e botuesve të Kosovës. Në panair marrin pjesë rreth 100 botues nga Kosova, Shqipëria, Maqedonia e Veriut dhe diaspora, me rreth 2.000 tituj të rinj. Panairin pritet ta vizitojnë rreth 40.000 vizitor, ndërsa aty do t'jenë të pranishëm shkrimtar ndërkombëtar e kombëtar, profesionist të librit, botues, përkthyes e librar. Ky panair përkon edhe me përvjetor të rëndësishëm që do të shënohen me aktivitete për kujtime e debate. Kombëtarja Kosovës në futboll e ka zhvilluar seancën e radhës tërvitore në prag të ndeshjeve të muaj qershor. Dardanët do të ushtrojnë edhe sot, para nisjes për në Çipro, ku me datën 2 qershor do të nisin kampanjën në Ligën e Kombeve. Kosova i ka vjuar përgatitjet për ndeshjet e muaj qershor në Ligën e Kombeve. Madje stërvitja 4 në këtë periudhë ishte e para që u zhvillua plotësisht e kompletuar me të gjithë lojtarët e ftuar, nga se disa prej tyre mbërritën të djelen pas dite në Prishtinë. Ndryshe nga 3 stërvitjet e para në kampin stërvitor në Hajvali, Dardanët u stërvitën në mëngjesin e së hënës në fushën e stadiumit Fadil Vokri në një ambient me kushte shumë të mira klimatike nën urdhërat e trajnerit Alan Xhires dhe stafit të tij teknik. Atmosfera dhe disponimi lojtarëve u vret pozitiv që shton optimizmin për nisje të mirë të këtij cikli. Kosova ndeshën hapse të grupit të dytë në Ligën C e fillon të entën kundër Çipros në Larnaka. Më pas 3 ditë më vonë presim në Fadil Vokri Greqinë, derisa me 9 i bëjmë konak edhe Irlandës Veriore, para se me datën 12 të shkojmë Greqisë në Athinë, me çka mbyllin ciklin e parë të dueleve për këtë muaj. Ndryshe, trajneri Alan Xhires, i cili listën me 24 futbolistë të ftuar e publikoi javën e kaluar, do të debutoj zyrtarisht në krye të Dardanëve në ndeshje zyrtare. Jemi Dardanët, jemi Kosova. Forcat ruse po përparojnë drejt qendrës së qytetit kryesor në rajonin lindor të Donbasit në Ukrainë, pas të cilit do të mund të binte i tërë rajoni e që është edhe synimi kryesor i Moskës. Trupat ruse po përparojnë nga dal drejt qendrës e qytetit Severodonetsk, ka njoftuar guvernatori rajonal. Serhi Gajdaj, guvernatori rajonit të Luhanskut, i ka thënë televizionit shtetror se kishin betur rrët 15.000 civil në qytet, pasi shumica 120.000 banorve të qytetit ishin arratisur nga bombardimet brutale të artilerisë ruse. Duke u përgatitur për më të keqen, Gajdaj ka thënë se trupat ukrajinase që po mbrojnë qytetin mund të tërhiqen për te i lumit Severodonets në qytetin Liçiansk për t'i shpëtuar rrëthimit. Ai ka paralajmëruar se nëse bie kryeqyteti i Luhanskut do të jetë moment i vështirë, por ka shtuar se fitimi i luftës në përgjithësi është i rëndësishëm dhe jo vetëm një betejë. Ai ka thënë se rezistenca do të vazhdojë derisa të marrin mjaftueshëm armatim të rënd nga Perëndimi për të ndaluar ushtrinë ruse nga distanca. Trupat ruse po bombardojnë ukrajinasit me artileri të rënd nga një distancë madhe, andaj këshilltari presidentit Zelenski ka kërkuar raketa amerikane me rreze veprimi prej rreth 70 kilometrash të mjaftueshme për të zbrapsur ofenzivën ruse. Pushtimi i qyteteve binjake Severodonetsk dhe Liçiansk do të jepte Moskës kontroll efektiv të rajonit Luhansk dhe do të lejonte të shpalte një form fitoreje pas më shumë se 3 muajsh lufte. Liderët e Bashkimit Evropian janë pajtuar për një plan që parashet bllokimin e më shumë se 2/3 të importeve të naftës ruse.
Ndalesa përbën një kompromis, sepse nuk prekin portet përmes tubacioneve, tani për tani, për shkak të kundërshtimeve të Hungarisë. Bashkimi Evropian ka arritur një kompromis për ndalimin e naftës ruse që nuk do të ndikoj aktualisht në importin e saj në tubacione pas kundërshtimit nga Hungaria. Mirë po shefi i Këshillit Evropian, Charles Michel, ka thënë se marveshja ndërpreu një burim të madh financimi për makinerin ruse të luftës. Është pjesë një pakete të 6 sankcionesh të miratuara në një summit në Bruxelles për të cilin 27 vendet antare duhet të bien dakord. Michel tha se BE-ja kishte rënë dakord gjithashtu për masat të ashpra që synonin bankën më të madhe ruse, Sherbank dhe tre transmetues shtetror. Antarët e BE-s kaluan orë të tëra duke u përpjekur për të zgjidhur mosmarrveshjet e tyre rreth ndalimit të importeve të naftës ruse me Hungarinë si kundërshtarin kryesor. Kompromisi pasoi pas disa javë grindjesh derisa u ra dakord që do të kishte një përjashtim të përkohshëm për naftën që vjen përmes tubacioneve në BE, u ka thënë Michel gazetarve. Për shkak të kësaj, sankcionet e mënyrshme do të prekin vetëm naftën ruse që transportohet në BE përmes detit 2/3 e totalit të importuar nga Rusia. Por në praktik, presidentja e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, ka thënë se qëllimi i ndalimit do të ishte më i gjerë, sepse Gjermania dhe Polonia kanë dalë vullnetare të mbyllin importet e tyre të tubacioneve deri në fund të këtij viti. Ka mbetur rreth 10-11% që mbulohet nga drushba jugore, ka thënë von der Leyen, duke ju referuar tubacionit rus që furnizon me naftë Hungarinë, Slovakinë dhe Republikën Çeke. Këshilli Evropian do ta rishikoj këtë përjashtim sa më shpejt të jetë mundur, ka shtuar ajo. Ndalimi importeve të naftës ruse u propozuan një muaj më parë, fillimisht nga Komisioni Evropian, i cili zhvillon ligje për vendet antare. Të nërë është qikues, kaq për këtë edicion të lajmeve, për këto dhe zhvillimet të tjera të ditës, ju njohim në edicion në orës 13:00. Mirupafshim.